Forcat e policisë bashkiake të qytetit bregdetar prej rreth 20 ditësh kanë ndërmarrë një aksion për pastrimin e trotuarve dhe hapësirave të tjera publike nga tregtarët ambulant. Paraditën e së hënës ka nisur faza e dytë e zbatimit të tij. Më herët është bërë largimi shitësve ambulant nga zonat më problematike, konkretisht për rreth tregut të fruta perimeve, tek rrugicat pranë pallatit të sportit, si dhe te mjedisi pranë shkollës Marie Kaçulini. Ditën e sotme aksioni u thequr nga kreu i policisë bashkiake Durrës, Vasil Çopa, është përqendruar tek lagja numër 12, tek zona që nga qytetarët njihet si tregu i rrobave dhe i sendeve të përdorura. Kjo është faza e dytë e aksionit, mbas atij të zhvilluar ditë më parë tek tregu i frutë e perimve, palati sportit dhe ish dega ushtarake. Sot jemi në fazën e dytë, tek tregu i veshjeve dhe i sendeve të përdora. Qëllimi është lirimi i hapsirë publike të zëna në mënyrë të palishme nga shqitës dhe tregtar ambulant. Në bashkëpunim me ndërmarrjen e pastrim gjelbrimit dhe mbështetjen e policisë vendore, është bërë zhvendosja e tyre në një vend tjetër të caktuar për ta, në periferi. Ky aksion do të vazhdojë dhe do të shtrihet në të gjithë qytetin e Durrësit. Ndonë se është përshëndetur nga qytetarët, ata pohojnë që aksionet të tillë janë në formë fushatash, që suksesin e kanë vetëm disa ditë.